Mirë se u rikthye në program, mirë se erdhe edhe një herë në APC-n e mëngjesit, jemi si çdo ditë tjetër live në këtë orë, ora eksakte është 10:07 minuta dhe për minutat në vazhdim do flasim për muzikë. Ju e dini, muzika është ushqimi i shpirtit. Ku ka më mirë se sa muzika, e më shumë kur bëhet muzikë e mirë. Muzikë e mirë bëhet nga artistë të mirë. Dhe ndonjëherë ne mendojmë që artistë të mirë janë vetëm artistët që kanë një lloj karriere të gjatë, kanë kaluar një farë moshe. Dhe themi që këta të rinjtë të sotshëm sikur s'bëjnë muzikë të mirë. Dhe pastaj kuptoni që duhet hapni festivalin e fund vitit, e të shihni disa performanca të artistëve të rinj që kombinohen me artistë me karrierë pak më të gjatë, që të magjepsin edhe sjellin art të vërtet, siç është rasti i këngës ose i bisedës ose i të ftuarve që unë sot kam në studio të parin dhe me rregull tresh i bie të prezantoj ty të parën se okay. Kam në studio Lore, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, shumë faleminderit për ftesën Albana, shumë kënaqësi të jem këtu. Kënaqësia është totalisht e imja. Faleminderit shumë që je sot në program dhe kam Alban Kondin në Skype të ftuar njëkohësisht në program. Alban, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Faleminderit, jemi mirë. Do jemi dhe më mirë tani që të kemi ty dhe Lore në studio për të realizuar këtë bisedë. Jam i lumtur që ju kam sot dhe realisht unë mendoj që është një kombinim i shkëlqyer. Po, do i themi gjërat shtruar, abash-abash. Unë dua ta nis fillimisht dua ta nis me këngën. Ne nisim nga kënga një herë, flasim pak për këngën, melodi, kështu titullohet kënga. Jeni të dy bashkë në festival. E keni për herë të parë ti jo, Lore ti je për herë të dytë apo jo? Jo, kam qenë edhe në edicionin e 55 po, të festivalit fund vitit. Kjo është hera e dytë. Kam qenë vetëm. Ke qenë solo. Kam qenë vetëm, po përsëri në bashkëpunim me Albanin. Me Albanin. Po. Do të të pyes pse përzihet bashkëpunimit me Albanin. Po ja, bash. Alban, hera e parë si le ta quajmë jashtë produkt 28-s? Po, hera parë. Si performues është hera parë. Do më thënë që jam jashtë produkt 28-ës. Exact. Edhe me grupin kemi pas vetëm një pjesëmarje. E mbaj mend atë pjesëmarje. Grupet mos gabojnë 2007-2008. Po, e vërtet, atër ka qënë. Si u bët bashkë ju të dy tani, nisim pak nga këtu. Ky kombinim i shkëlqyer, i cili po përflitet në kulisat muzikore, si një kombinim fantastik. Dhe që këtu e nisim bisedën? Kush zgjodhi kë? Kush gjeti kë? E nisim nga Albani? Po. Po, në këtë rast që ftesa ime që bëra Loreles për këtë material, duke qenë që unë isha në procesin, do të thonë unë jam në procesin e bërjes së një albumi që është personal edhe kam disa të ftuar brenda këtij albumi. Edhe me Lorelen punojmë në studio bashkë edhe mi thash ky material që ne po bëjmë është shumë i përshtatshëm për ta pasur një pjesë të albumit. Dhe këtu lindi si frym bashkëpunimi që ne filluam duke kombinuar zërat, temën, melodinë, produksionin e gjitha për ta sjellë në këtë lloj formati. Edhe zgjodhëm një skenë dinjitoze për ta performuar live sepse materiali e ka atë ngjyrë që ri shumë mirë e performuar në live. Rri mirë e performuar në live, festivali i fund vitit, skena dhe skena, ka orkestra. Orkestra. Lore po më tregonte. Po më tregonte Lore që kanë filluar provat tashmë, emocioni si është? Po. Është shumë i madh me orkestrën gjithmonë ndihet më shumë presioni skenës. Po kënga gjithmonë merr vjen në versionin në formatin më në maksimumin e vet, momentin që zhvillohet me orkestrën live. Edhe ne sikur na hyri pak më shumë në qejf tani që nisën provat po në bashkëpunim orkestrën. Çka ka veçantë kjo këngë? Pse ju pëlqen kaq shumë? Pse keni me kaq dëshirë? Se kam përshtypjen, kjo pyetje vlen për të dy, po e nisim nga Lore. Kam përshtypjen që për të vendosur një material për ta sjellë në një festival të tillë, siç është festivali i fund vitit, ku kompeticioni është shumë i madh, ku ka emra shumë të rëndësishëm, ku muzika është muzikë e vërtet, pastaj është edhe çmimi i madh që të çon në Eurovision, duhet ta mendosh mirë se çfarë materiali do sjellësh. Tani pse pikërisht ky material? Po ndalem tek ti, Lore. Apo duhet të shkoj tek Albani? Jo, mund të të përqijem. Siç tha dhe Albani, nuk ishte planifikuar për festival, por e menduam gjetje për festivalin, për faktin që tema është shumë e veçantë. Nuk është balada tipike, nuk është balada dramatike, ajo që kemi gjetur vetën ndër vitet në këngë të sjella nga artistë të tjerë, kjo në fakt flet për një emocion ndryshe, për
po themi një histori dashurie që ka përfunduar, por ata e kujtojnë njëri tjetrin me shumë dashuri. Dhe gjithmonë me pozitivitet. Dhe kam përshtypjen që në vetvete mendoj që ky është elementi identifikues i këngës, ashtu si është edhe elementi ndryshe i sjell në festival. Gjë që në praktik se kam dëgjuar, se kam hasur. Është një këngë e cila kam përshtypjen do gjen veten shumë njerëz, apo jo Alban? Besoj që po. Besoj që po, sepse do më thënë emocionet që të prodhon dashuria kanë ato pjesën dramatike, kanë pjesën melankolike dhe kanë pjesën e kujtimeve që gjithmonë ngelen të bukra. Dhe ne kapëm këtë fragment, kujtimet e bukra që ngelen kujtimet. Nga një marrëdhënie e bukur. Është një këngë e cila është e bazuar ose e ndërtuar mbi kujtimet. Tani dua t'ju pyes pak më konkretisht të dyve bashkë për bashkëpunimin tuaj. Çfarë shikoni artistikisht tek njëri tjetrin që do të thotë që ju ka bërë për vete? Flasim pak për këto element. Flasim pa dorashkaj, themi të vërtetat sot këtu. Dua nga Albani të më thotë Albani se artistikisht çfarë ka parë tek Lore që ka vazhduar të këmbgul, të bashkëpunoj dhe të bëj një këngë e të dal, të bëj prezencën e vetë të parë skenike pa grupin, me... S'mund të them e para, po nisa. Pa grupin. Në festival, po. Pa grupin. Pa grupin, po. E, në festival, duat të me dhonë, po për festivalin, po flasë. Po, në festival, po, në festival pa grupin. Çfarë ke parë? Unë që kur e kam takuar për të parë Lorelin, që jemi prezentuar në studio, më ka pëlqyer si fillim ngjyra zëre që kishte, kishte unike, kishte një timbër modern. Dhe pastaj, avash-avash, duke punuar me të, kuptova që nuk ishte vetëm timbrik, por ishte edhe një krijuese shumë e mirë dhe njëri që dita përkthej emocionin në muzikë. Dhe kjo ishte gjeneza e fillimit të bashkëpunimit tonë, se ne bashkëpunimin nuk e kemi filluar dhe do ta mbarojmë për këtë këngë. Ne bëm për disa vite që punojmë bashkë në studio, Lorela po përgatitet për albumin e vet, unë për Timin, Fabi për të vetin, edhe çfarë më pëlqeu që më duk interesante në këtë bashkëpunim ishte kombinimi i dy zërave që deri diku i përkrasin gjeneratave të ndryshme. Edhe kjo që sfida që ne morëm përsipër për ta sjellë në një trup të vetëm, në një material. E kuptoj. Duke mbështjellë me orkestrën edhe me gjithë duke tentuar, po, gjithë elementët, duke tentuar që edhe në festival sjellim një frymë ndryshe, se besoj që nuk ka pasur të tilla melodi ose të tilla produksione më përpara. Do të thënë ne po tentojmë për të cilë diçka të freskët. E kuptoj, jam shumë dakord me ju. Ati, do pyes tani Lore se të dorëzosh, le ta quajmë kështu, karrierën tënde dhe muzikore që në start një personi, një producenti, në rastin konkret Albanit, duhet të jesh shumë sigurt për personin të cilit ti po, le ta quajmë, po ja jep, po ja dorëzon karrierën tënde. Pse Albani? Përveç emrit, tani se Alban në emrin, domethënë ne kemi të bukur, kemi të çantë, kur diskutohet kjo. Ky është efekti i magjepsës që ne kemi ne albanët, po përveç kësaj. Siç tha edhe Albani, ne kemi shumë vite që njihemi dhe bashkëpunojmë. Dhe në ndërgjithë këto vite un kam kuptuar që ose e kam vlerësuar, konsideruar un një person ekstrem adapt për të depërtuar në shpirtin tim artistik dhe për të nxjerrë më të mirën time. Më një tmerrsi shumë edhe mendoj që është artisti dur në mënyrë që mua gjithmonë në të gjitha performancat, në të gjitha materialet të nxjerrim maksimumin tim. Pa humbur unë identitetin, pa nxjerr diçka që nuk më përfaqëson. Pa u transformuar. Pa u tërësuar. Kjo është shumë e rëndësishme, se shohim këngëtarë që tjetërsohen në mënyrë të frikshme. Tani, Alban, dua të ndalem pak me ty tani, të bëjmë pak disa, të bëjmë ca pyetje, vetëm me ty Lore, do jetë, mund të ndërhyshe pasere, pse jo, do këtë edhe të këti, po, nuk kam tur. E kam pak me Albanin, sepse është për herë të parë pa produkt 28-ën në një sken festivali, dhe dua të di pse nuk, të njëtën pyetje ja kam bërë dhe Fabit, nëse e ke ndjekur intervistën javën e kaluar. Pse pa produktin? Pse jo produkti 28-a? Dgjoj, produkti 28-a është një cikël artistik që e ka kryer mision e vet. Domethënë ne kemi dhënë më të mirën tonë në një format trash. Por ky parasysh që grupet kanë kufizime sepse nuk lënë shumë hapësirë për të shprehur në mënyra të ndryshme. Do të thotë, momente të caktuara artisti ka nevojë të performojë vetëm. Momente të caktuara një artist ka nevojë që të bashkojë zërin, si në rastin konkret me një artist të ri që i pëlqen timbrika, ose ka momente, për shkakun si që e kënga me Bojkenin dhe me Castro Zizën,
Domethënë që të rish gjithë, po që të rish gjithë kohës i pëlqyeshëm për publikun, atëherë ti duhet të ndrosh ngjyrë. Dhe kjo ka qenë një ndër arsyet se ne filluam duke avash avash stopuar materialet në grupin edhe duke rishpikur veten si thua artistikisht në një formë tjetër. Por kjo nuk do të thotë që grupi e ka mbaruar ciklin e vet dhe që grupi nuk do ketë më këngë në të ardhmen. Atë ne po tentojmë, kemi disa tentativa për ta rikthyer, edhe në momentin që dëmit bindur ne do ta kemi atë. Tentativa edhe për publikun. Kush u prish por më duket sikur ka ndonjëri nga ju që nuk do ose që është shumë i zënë. Ja, absolutisht fare, nuk ka, këtë frymë nuk e ka. Ne të tre duam shumë që ta rigjejmë edhe njëra të emocionin, energjin, që të vim bukur për publikun. Ok. E vetëmja gjë që për momentin po na jep një lloj stepje, është sepse ne nuk jemi 100% bindur, a jemi në formën e dur, a është materiali dur, dhe apo bëjmë gjën e dur. Do më thënë, nëse do këthet, ne do jemi të tre të bindur që kjo është gjëja dur që po bëjmë, po të ofruar publikut. Pse vendose të dalësh në këtë performancë pa grupin tek festivali i fund vitit dhe jo tek kënga magjike për shembull, po e marr si shembull se duket sikur kam të që personale pa asgjë. Thjesht duke qenë se kam të festivale, këto të dyja janë lajtha, si të më thënë, o njëri o tjetri. Po sepse ky material më duk shumë herë më interesant për të ardhur si thua edhe vetë si performues në një skenë. Do të thotë, si doja të eksperimentoja edhe veten dhe të provoja ndjesi të reja, se me grupin kemi qenë në gjithë ato evente, koncerte, festivale, dhe si thua është një emocion i rezauruar për mua. E kuptoj. Mirë. Dhe po? Kjo është një lloj tjetër forme për të shprehur artistikisht në skenë. Sa të rinj që jeni, po shofim foton ndërkohë që ti je duke folur të grupit, të kur ty, Fabi edhe Turi, shumë të ri, ikin vitet, ikin. Ikin. Ikin vërtet, qiko. Tani, ti, i dashur Alban, nuk ke vetëm të këngë në festival, po ke dhe këngën e Fabit. Po, kam, jo, me thënë digjo, unë Fabi Lorela, si të shemi bërthama që punojmë studio. Jo, e di unë atë punë, po konkurent jeni të ketek ju të dy, ti dhe Fabi. Lorela, mos ma nga të rotë të lutë, mos po të rego politikan. Vërtet, jeni të tre bashkë, por aty jeni të ndarë. Jo, edhe Fabi ka interferu ke kënga jonë, edhe ne kemi interferu ke kënga Fabit, edhe nuk është se është kënga ime, edhe po ka dhe Fabi pjesën e vetë të kontribuash muzikës, tekstit, të orkestracionit. Ore, po cila prej këngëve të pëlqen më shumë ty tani? Ma thuaj. Jo, unë jam sinqert. Do ta pyes, do ta pyes. Mua më pëlqen më shumë kënga e Fabit. Jo. E di pse më pëlqen më shumë, sepse mua më ka marr malli në radhë parë ta shikoj Fabin në skenë dhe ndoshta i ndikuar nga kjo lloj emocioni, ndjej më shumë emocion kur shoh atë sesa kur jam vetë në skenë. Në këtë fazë jemi. Dhe bukur është. Kjo ajo këngë edhe nga notat, edhe nga forma se si është bërë produksioni. Në gjykimin tim është më skenike, më pompoze. Është më pompoze. Po ne jemi dy dhe kështu që besoj do ta mundim. Patjetër. Mos e shqetëso se ai kanë strategji, se edhe Fabi të njëjtën gjë më tha kur ishte javën e kaluar. Sa jo, tha kënga më e bukur tha është Albani dhe Lore. E kam me fjalë. Po thua ja tash. Po. Ja. Ke Lorelën prezente, keni diskutuar edhe jo më lart se ti. Po. Është vërtet. Vetëm po shifja Fabin sken kur po interpretonte, ndjeva emocion. Domethënë më pëlqeu shumë kënga e tij. Okej. Okay. Shumë vërtet një gjë ndjeva edhe unë. Për qenë sinqert, u rëndqita totalisht nga kënga po, Fabit. Po kush nga ju të dy do ga dy këngë do rënditet më mirë sipas opinionit tuaj Lore? Lore s'është më thot Albani se do mbaj krahun e Fabit e di unë atë punë. Oj, fust në sherrat atë dy oska. Jo, u mendoj që është edhe gjëja më e bukur për këtë vit, që publiku ka shumë peshë. Po, në votim. Kështu që në televotim. Kështu që mendoj që ata do vendosin më mirë. Okay. Nuk dua të them kështu. E mirë. Po me që po bëjmë ti po për Fabin. Ju do fitoni, po ju kush tani? Si do Fabin, ha? Kush tani, ti apo Fabi? Jo. Unë me Lorelën do fitojmë. Ah, okay. Do më thënë, në sfidën me Fabin, ha? Jo festivalin. Festivalin po festivalin? E di publiku. Po pse si pretendoni festivalin ti? Shiko, në çdo garë që hy, kam ambicie për ta fituar, se kjo është... Do më thënë, zjedh materialin që mendoj që është dinjitoz për ta çuar deri në fund kompeticionit. Për ta fituar, po? Por, është rrugë e gjatë, sepse ajo, në fund pare, është në dorën tonë, si do performojmë, që energji do se nuk e publiku, ato jemi... Skenikisht. Skenikisht, e të gjitha këto. E kuptoj. Por që
pretendimet janë që këngat këtë impact të publiku, se këtë vite vendos publiku këngën që shka në Eurovision, jo juria. Ok, të pak tënë. Po, është duket më fair. Është më fair, është realisht më fair. Alban, edhe një gjë tjetër. Urdhëro. Festivali i këngës është starti i një karriere solo për ty? Ose le ta quajmë një restart? Jo. Është pjesë e ciklit të ri artistik që unë po bëj. Domethënë është pjesë. Startin e pata me këngën Mono, pastaj një këngë me Altin Shirën, dhe kjo është e treta që lançohet nga albumi, domethënë albumi, nuk është se do të nxjerr një album, po kam idejuar një 10 këngësh që kanë një kronologji albumi. Po. Po mirë. Edhe janë të gjitha bashkëpunime? 80% po, vetëm 2 këngë kam vetëm. Okay. 8 bashkëpunime, 2 solo. Ok, në rregull, në rregull. Më lë pak të flas pak me Loren tani. Kam çik, kam pak muhabet me Loren, po jo, vazhdo ti qëndro aty se helbet më. Jo, nuk mos po ik. Mos po ik se duhet më ishin në studio sot, po Loren tani mos ta hapim këtë plag. Ndjes, ndjes. Ska që se pesha kam. Ti ke nisur 3 vjet, kam përshtypjen unë, ke në si karrierë muzikore 3 vjet, 4 vjet sa? Intensivisht. Intensivisht po, aq, 3 vite. Megjithse unë dalën timet parë kam pasur në kur kam qenë 17 në Voice. Në The Voice, në The Voice of Albania. Ka qenë edicioni 3. Në edicionin e 3. Po. Kush fit apo s'qen si ka, se zakonisht kështu mbahen mend. Po edhe fituesit përgjithsisht vendi i dytë është gjithmonë fituesi i popullit, zakonisht në kompeticione, kështu thuhet. Vërtet, ndoshta, po, duket në fakt, historia ka treguar që ata që janë eliminuar shumë më parë, duket se kanë ecur më shumë në karrierë. Kjo është e vërtet, kjo është shumë e vërtet. Po që... mirë, shiko, je shumë e re në muzikë, ne po e themi, por njerëzit kanë filluar të bien në thonjza në dashuri me ty, me zërin tënd, me performancat e tua, i duan shumë ti ke disa këngë të cilat janë të bukura që kanë ecur goxha mirë. Realisht, un jam vërtet kurioz të di, e ndjen këtë dashuri që ka publiku për ty? E ndjen në përditshmëri? Se ndonjëherë sikur mpihesh, sikur se kupton sa shumë të duan njerëzit. Jo, un e konsideroj veten të sa po dal nga fura, un po i thith të gjitha çka më vijnë tani energjit pozitive. Dhe ti jam sinqert, po marr shumë dashuri. E vëre më shumë në aktivitetet që kam marr pjesë, në dalit në shesh, në festivalet që kam marr pjesë, apo qoftë edhe performancat e ndryshme. Aty e shoh më shumë se sa. Por duhet të them që tani kam nisur intensivisht të bëj daljet e mia me imazhëri. Në mënyrë që njerëzit të bëjnë lidhjen mes vokalit dhe performancës. Exact. Skenike që do të thotë anës fytyr, vizuale. Zë fytyrë, exact. Me zë dhe me fytyrë, se kur themi këto na kujtohen ca sloganet e tjera, po jo, s'ka lidhje me atë gjë atje. Shiko, cila është e veçanta jote në tregun muzikor? Tani tregu muzikor është i hapur dhe shoqëror që është i hapur, ka mundësira për të gjitha ata të cilët janë të talentuar, kush s'është i talentuar tenton skarcohet. Pavarësisht që me thënë të drejtën, tregu ynë është pak kaotik. Vërtet është. Ti si mendon, ku është e veçanta jote? Si këngëtare? Po, me modesti, po edhe me që më kanë vënë duke, mendoj timbrika, fillimisht, ngjyra e zërit. Dhe e dyta, mendoj rryma e cila kam vendosë të sjellë, që duket shumë ndryshe nga që të gjojmë të momentalisht në radio. Unë përfajsoj një zhanër elektropop, dark pop. Dhe mendoj që momentalisht nuk është një gjë që po dëgjohet masivisht në tregun tonë, eksakt. Të ka quar timbri i zërit drejt të kësaj drejt këtij zhanri, sepse ky zhanri duket tamam sikur është i për timbrin tënd që është pak më i plot i zërit. Po, por me Albanin po mundohemi shumë që të qëndrojmë më afër popit të pastër dhe më larg muzikës mirëfillt elektronike house. Në mënyrë që materialet të mos kenë tendenca DJ-sh, nëse më kupton. Sepse ndryshe mbetesh në hijen e një vokaliste DJ-sh dhe produksioneve që vën më japin më shumë pikë producentit sesa vokalistit, sesa këngëtarit. Kështu që po afrohemi pak më shumë nga popi pastër, e tillë është edhe balada që kemi sjell në festival. Kështu që... Jo, jeni hapa të mirë. Po, mendoj jam rrugën e duhur. Jeni shumë mirë, jeni shumë mirë, jeni për mashallah. Jo, vërtet e kam.
Vërtet e kam se helbete nuk i dihet. Festivali është, është një eveniment shumë i rëndësishëm. Ti e ke shkelur, kjo është hera e dytë që ti e shkel. Pretendon ta fitosh këtë herë? Kam përqëmëri. Nuk duhet të gënjej. I kam përqëmërit e larta edhe unë futem shumë ambicioze në këtë rast dhe të jem totalisht e sinqert, ndryshe nga të gjithë presmarët e mia të tjera, nuk jam këtë vit vetëm e vetëm për eksperiencën. Eksakt, se... Po, vetëm e vetëm, nuk jam. E do atë? E duë, po. E meriton? A thua? E meriton, e meriton. Votate? Po, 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 Alban, po. Qëfar më thejë se të dëgjova? Jo, si këngët e tjera, them. Jo, zdi ma zgjë. Zdi, nuk e keni dëgjuar këngët e tjera akuma, a? Jo, jo, jo. Nuk dim asgjë. E mirë. Po jo, ne jemi optimist për të hënën. Po pse, shiko, ka ardhur koha që të rinjt, këngëtarët të rinj, ka një lloj mungese, ka patur një farë kohë në festival mos gabofsha, unë diku nga 2015-a mos gabofsha, diçka e tillë, që pati fitime të këngëtarëve të rinj, fryma e re, dhe pastaj u shkput, e kam për Olta Bokën, e kam për Kesitolën e tjerë e tjerë që ishin të rinj edhe dolën edhe fituan edhe etjere tjere, dhe u shkëput pak, pati një loj shkëputje, je, ishin emrat të mdhenjë që ka një zakonisht shumë vlera dhe ata, dhe mendoj që ka ardhur koha të kemi të rinj prapë, për nga përfajsuar. Dizjo, pa tjetër, dhe kjo dhe ishte dura, në vetë vete festivali fizionomi ka se që nga emri festivali këngës, do më të nuk është festivali personajit, është i këngës. Exakt. Dhe në mbi 60 vite që ka që bëhet si festival, aty e ka pas forcen, aty është bullu Bacezella, aty është bullu Salila, aty është bullu... E, po, ndryshuar kohët e fundit, kanë fituar më shumë për shkak të emrit se sa për shkak të këngës. Besoj që këtë loj formule, ose këtë loj perceptimi, ose këtë loj taktike, kjo institucion duhet të ndryshoj. Në gjykimin tim. Do ishte mirë. Duhet të ndryshoj dhe duhet të fokusohet të këngë. Përsa kohë ata në festivali këngës? Nëse do ishin festivali personajit, që do të gjykonin veprat gjatë vitit artistëve, atëherë normalisht aty po, që do merrte pikë performanca gjatë vitit që ti ke bërë, këngët që ke lançuar, sa aktiv ke qenë, koncertet, sukseset edhe të gjitha këto dështimet që bëhet gjykimi. Kurse ky festival gjykimi tim do të jetë i fokusuar vetëm te kënga. Mirë do ishte. Pa rëndësi ka është një emër apo i madh apo është një emër i vogël apo është një tekstshkrues i ri apo është një tekstshkrues i vjetër. Edhe për producentin, domethënë, nuk un po tisha pjesë vendi marja, së së juris, asëm du të një kohësha fare, kush bën qëfarë, do t'i gjëja këngën dhe do t'o shakjo më përqenë. Mirë, Alban, duat dalim diku tjetër me ty, Dani, sepse duke qenë se unë t'kam përherë t'parë në intervjist, që t'i tërisht, nuk e dipse, duat dalim pak edhe të një pjesë tjetër, cila është pak më personale, jotja, dhe nuk mund të rido t'pa e përmëndur, sepse para një muaj, ma fërsisht, kemi rikujtuar Dr. Florin, vlajnë tënd, ati që i dhaj shumë muzikës shqiptare, realisht, dhe kanë zira shumë hite edhe personaje, personalitete muzikore sot për sot. Besoj nga i ke njësur dhe ti. A të ke marrë si shumbull për të njësur edhe ti muzikën? Sigurisht që po. Pa tjetër që po. Ndikimi ati ka qenë njërë zakon një shumë i madhë. Dëmë të në fillesat e mija me muzikën janë qenë klasë parë. Në futa një shkollë muzike, dëmë të në zgjodha ati ka këtë dëshmorë të lirisë, sepse isha shkollë muzike dhe u përfshiva, du me të në ato kurset e para për piano. E kuptaj. Edhe ajo zgjati për rreth 5 vjetë. Pastaj rikëthimi dhe situar se pastaj e ndërpreva, kohët, vitet, shumë i vogël për të kuptu që a ishë në dëshirat e mija, dhe pastaj a i magneti që më sithi, prapë që më rikëtheu dhe njëra të dëshirën për muziken, ka qenë sigurisht prezenca e Florit në skenë. E kuptaj. Nuk është dhe nevojshme të të pyes nëse të mungon çdo ditë, sepse e di përgjigjen? Sigurisht. Në më thënë, është një copë shpirti që putet edhe nuk e zgjencon asgjë. Edhe nuk kam pse të... Sa do jeta mund ketë dinamikat bukra, mund ketë surpriza, mund ketë gjera që përmbushin, ajo pjesë është gjithmonë e pa plotësuar. E kuptaj. Ama... Ti ke bërë dhe një gjë tjetër, që unë duat të ndalem pak, djalit tënë ti e ke vënë emrin Florja, apo jo? Po, po. Kam përshtypjen të është dashur guximi madhë, të dashur dileme madhë. Ka qenë vendim shumë i vështirë, po. Pse vendose, pse vendose? Sepse është e vështirë, si një djal, edhe unë, që ka patur humbje në jetë, të kuptoj, dhe më duke që është shume e vështirë ta bësh një gjë të tillë. E di pse, ti jam 100% i sinqert
vendosëm, e para që për kraja e nusa se bashkëshorte se ishte totalisht dakord. Se normalisht nëse ajo nuk dishte dakord, unë nuk do kisha këmbgulur. Por që kur unë i thash kam dëshirë këta, ajo ishte po më pëlqen shumë fa. Edhe ajo që përbrënda me ishte vendimi final, pëse unë vendosa që djalit të mbante këta emër, ishte sepse më mungonte në shpi aji emër që unë t'i kisha për ditë. Edhe kur e mësuar dhe kur e rritur me atë ndjesin, do më thënë, një farë forme pak egoiste, por më ka dhënë shumë gëzim. I e mësuar tani me faktin që i tristi në përshtypi, do më thënë, është pak më e lehtë se kam përshtypi në fillimit dhe ka qenë shumë i vështirë. Dijo, ne nuk i thrasim Florën, i thrasim Florana. Për të mos të bërë atë situash zvëndësimin 100%. Se dhe Flori, Florane ka pas emrin, edhe ku Florane ka. Po ne Florën e thrisnim Flori. Dhe ndërkohë në shtëpi djalin e thrisnim Floran, së gjati, do më thonë që të bëhë diferenca. Dhe në shtëpi, dhe jo të gjithë kështu i thrasin, nga që i thrasin ne edhe ke shkolla, edhe ke në ambientet, edhe shokët e vetë ani nuk rallë, shumë rallë ndodhë që ti drejtojnë me Flori, e ka Floran. E kuptojnë. Shiko, edhe një pyetje të fundit. Që ka dhe s'ka të bëj me këtë që po flasim, po ka të bëj përgjithsisht me jetën tuaj në muzikë, me jetën tuaj në artë, me jetën e tatë vllaj në artë, me jetën tënde. Realisht në gjithë këto vite, ka patur njerëz nga të cilët je zhgënjur, të kanë zhgënjur? Sigurisht. Që më kanë zhgënjur edhe që mund t'i kem zhgënjur, besoj, edhe që më kanë dhënë, po, ka, po tjetër që po. Kanë qenë të gjithë sportiv? Jetë artistike, pa pashtë gënjim, unë nuk një artisti më sketë. Ke ato thyrjet emocionale me persona që ti bashkunon, ose me njerëzit që ti ke dhënë, që tu ashtë maksimumin të ndë, dhe feedbacku nuk është në gjithi nivel, po janë pjesë që nuk më marrë një energji në të ndrejten. Në momentin që kuptoj që ajo gjëja nuk funksionon, ma shkëpus mardhërni dhe vazhde para. Nuk kam këshu si të shbrenga ose ngarkesat të kësaj lë natyre. Me e kuptaj. Po sigurisht që ka. Oke. Jo, nuk duat të ngacmoj më këtu, të kjo pjesa. Jo, nuk duat të ndale më këtu, edhe kaqë sa the dhe faleminderit, unë jam shumë sensitiv në këtë pjesën. Ka disa gjëra të cira duen thënë, kur të kemi në studio, pëse mos të të pyesim, të dim se si ndiesh, sepse ndonjëherë ne mësoami me artistët, vetëm si jashtëmi, nuk në intereson vetëm pjesa e performancës, asaj që farë ne duham të shohim, si shikues dhe harrojmë që jeni njerëz edhe ndo njëherë detyra jonë si prezentues programesh, kërë kemi në bëjë intervista, është të nëzjeri manën tuaj njerëzore. Dhe unë mendoj që kjo është gjë më e mirë që do të bëjë një gazetar me një artist. Kam për shtypjes. Nësë arrinë që të nëzjeri anën njerëzore, ajo ishte edhe më interesante për publikun edhe vetë emisioni në shkryrë. Me gjitha atë do të kemi shumë kujdes që të mos abuzojme, mos të imshojme, mos të se që duhet e gjërave, se ndo një herë edhe të provat me këtë gjënë, e lëmë më njanë, unë jam gazetar, prezentuës, e si jam gazetar, jam prezentuës që bëj shumë shaka, edhe kam shumë qef haren, edhe humorin në biseda, dhe jemi drejt fundit të programit, ose më sakt të kësaj interviste. Unë, do këthejmë të Kloreta një, se kam, mi imaginoje vetën me kupën në dorë, ku doja dedikoje? Gjitha të rrë që më kanë supportuar. Pa tjetër, publiku do ishte vendimtarë në të rast, kështu që do e dedikoj e gjithë Shqipërisë. Po karjerën tënde ku gjithë dedikon? Kush ka qenë supportuar si jutë më i malë? Përveç familjes? Familje, ja, këta qunat këtu. Këta qunat këtu, e? Familje janë dhe ata. Okej, ore Alban, turit do i bësh në njëherë në një këngë, të vetëm turit njëri pa këngë. Po ti më s'fol para kohën? Pa nuk i dhije, pa nga që e kam në oborë këtu edhe prandaj. Unë u lumturova shumë që ju kisha sot në program. Ju uroj shumë sukses. Faleminderit. Më jep fjallën që do vish prap pas... Pas festivalit? Pa tjetër. Me kup. Me kup do vish se zbën. Do vish se zbën. Është knajsi e madhe që të kisha sot edhe që njohëm. Edhe për mua shumë, knaqa shumë. Dhe Alban, faleminderit shumë për bisedën, edhe për minutat që na dhe, edhe të presë herën tjetër në studio fizikisht. Do vi pa tjetër. Gjithë mirat. U knaqa shumë, ke një energji shumë bukur. Faleminderit të përshëndes, faleminderit Alban, faleminderit Loret. Faleminderit shumë kësi. Në festivalin e fund vitit, në festivalin e këngës, keni këtë kombinim të shkëlqyer artistik, i cili do ju ngelet në mendje. Pse, do thoni ju, Alban, e ke dëgjuar këngën? Jo, nuk e kam dëgjuar. Mjafton. Jo, e kam me veten time tani, se ngatrohemi. Jo, di, unë tipun përgjigjesha. Akoma jo. Jo, realisht akoma s'e kam dëgjuar, por mjafton energjia dhe
forma artistike që sjellin performuesit. Kaç pjafton? Të tjera të jenë. Publicitet të dashur miq, rikthehemi vetëm pas pak.